ish të dashur, më duhet bashkëpunimi juaj, domdimoni besoj apo jo? Faleminderit. Dua që të themi të gjithë një zëri emrin e atij që do të vi tani në siglën që do ta luaj orkestra dhe do na ndihmoj. Do ta kuptoni më një herë. Eros. Eros. Më fort. Me më të nuan shumë, me më të nuan shumë. Falem të shumë për pritjen. Ja o pasa poshtë, ja o pasa poshtë. Edhe ti me emocionove shumë, edhe ti me emocionove shumë. Edhe ti me emocionove shumë, edhe ti me emocionove shumë. Ti fare, plako, fare. Po e dhem gjithë dhe ja o pasa poshtë, ja o pasa poshtë. Ta pasa poshtë dhe ty. E ty ta pasaportës, e ty ta pasaportës, e ty ta pasaportës. Ti më ke 20 euro më duke të. Më su rego ma sfaqe, të korda? Hello Tirana, yeah! E pa besueshme, po që më emocionove dhe mua? Sa mërë të mundja që ti mund të qaje? Ashtu është njëra. Unë tre herë kam qarë njëtë. Tre herë? Kur linda, kur vdiqë komisar Katani. Edhe tani, sot, në këtë salë. Në fakt, Eros, kur të shetë duke performuar në skenë, të jep ato përshtypjen që ti ke patu një jetë shumë të letë. Së që vërtet i njëra. Jo? Unë kam patu një fëmijë shumë të vështirë. Mbaj mëndë ku kam qenë i vogël, kam shito rrushë në drekë. Ua... Mirë dhe një tjerë i vogël, edhe më tha, o Lali, a qësë dhe unë rrushë me ty? I dhash, di gjoti Lali, qësë do të bësh për para njëtë, duhet qësë shfiqë. Ua... Yeah! Ja ku zbulua dhe një mister, po pëse nuk thua ti që i paske bërë nderin e jetës? Êshtë momenti që t'ja këthesh këtë nderë tani. Jo, në fakt, unë duhet i kërkoj ndjesë ati njëriu. Ndjesë? I dashur Eno. Eno? Po. Po jo, mos, nuk e ka Eno, e. Po, Eno, a ideali që unë nuk e pranova që t'shitë e fiqë, ishte Eno Popi. Eno Popi? Po, po. I dashur Eno, më vjen kej se lasë që t'fiqë, se ti do ishe bërë një prezentu si shkë Gjisesi, Eno mbetet një personaj shumë simpatik. Po, po, shumë simpatik është jenë. E ti e shumë simpatik, në fakt. Edhe ju jeni shumë simpatik, edhe shumë simpatik, shumë simpatik, shumë simpatik dhe ti, e ti shumë simpatik. Ti më ke 20 euro borç, më sarosh. Eros, në basë disa ditësh, do të bësh një ustim, moravesh, në i koncert, e? Po, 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 do shkoj në Arabi, se më kaftuar një miku im, Muhammed Alen Kalan Kalan Belin Kalaf. Si e kishte dhe jerë? Meti, meti, them shkurton, meti. A, meti. Ore, Eros, a diti që ne kemi një artistë shqiptare cila ka më shumë fansa në Arabi se vetë Lady Gaga, e di? Po, po, sigurisht, se Lady Gaga është haram në Arabi, se dhe lakuriq, kjo duhet jetë halal, besoj. E, halal është në fakt, dhe ajo ka kërkuar që të bashkëpunoj me ty dhe të këndoni në Arabi bashkë. O? Përson të këtu me ne, Emca! O, sa flokë bugra paske, e? Në një skenë të dyja, pa jo, ha? Pa tjetër, vipat e mëdhenj takojë në skena të mëdha. Në fakt, unë kam një 55 vjetë në skenë. Juve, sa vjetë keni? Kam goxha dhe unë kam 6 muaj, por mos harro, kam 1.500.000 fansa në Instagram. Oh, yeah! Ti do vish me mua në Arabi, po bebin, ku delesh bebin? Oh, man, nuk kam beb, nuk kam të dasur. Jo, beb, beb, nuk jeb gjitip, apo jo, nuk e, ha? Aaaa... A, me më falë, me dova se kej fmi të vogën, më falë. Are you so funny, man? E gjo, kur t'vishme mua në Arabi, mos fol anglisht, sepse miku i Muhammed Alim Kalif, Kalim Kalef, Kalif, i ka shumë inat ata që flasin anglisht. Si, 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 e kishte emrin kuj, miku jot? Meti, meti. Meti e ka. Unë flasë zdonat me fansat e mi në Arabi. Ma dje, përfitoj nga rasit i përshëndes pak. Je! Ja, habibi... Amun, u aleke i se ilin salam, ja, habibi, ja. Arabishte në fusken dhe. Pa, pa, flasë shumë mirë. Po, në gjuhë tjetër, sa ti të bështi në gjuhë, di në gjuhë tjetër? Flasë shumë mirë dhe Kosovarqen, në madje, do t'i përshëndes të në Kosovart, ku do që i e një qika, ku janë qikat? Qika, jo apu të shabuzën.
Dua t'i përshëndes qikat e mijat Kosovës. Yeah, yeah, qika. Apo t'pëlqen, apo t'pëlqen, po m'pëlqen, yeah, yeah, po m'pëlqen, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Unë nuk e kuptoj si të skualifikuan ty nga The Voice of Albania. Ti nuk e shkëlqyer. Atere isha e vogël, isha 17 vjeç, isha adoleshente. Dërsa tani jam 19 vjeç. Atere, unë do këndoj këngën time, ti më ndish me këngën tënde. Orkestra! Më fal se do doja të bëj një përshëndetje. Nuk është se nga trova këngën që doja të bëj përshëndetje për gjithë publikun, se më ka marrë shumë mali për publikun. Ju dua shumë gjithë, ju dua shumë gjithë. E, dhe një këtë. Po qapë. Më falë, jo se nga trova këngën. Po duat përshëndes dhe ata që po hynë tani në salë. Përshëndetja, ju dua shumë. Men, po qajnë të prejtë këngën. Po duat falenderoj publiku në ti, Enca. Se publiku falenderoj në fillim kur harron tekstën, se e këndon, jo në fundë. Edhe një, më falë, falë. Okay. Ti si ke jemi një gjatë, urgenca, apo jo? No. A, okay. Yeah! Le pamen, a po pëlqen, a po pëlqen. Sa i bukur është ky ven, a po pëlqen, a po pëlqen. Për ty hiç mos po më ndjen, a po pëlqen, a po pëlqen. Gjokë si shala jo nuk ven, a po pëlqen, a po pëlqen.